Pas incidentit të sëndës, kur një grupë persona shqyën me dhumë në sirin e bashkësis fetare Islame në shkup, ku morën vula dhe dokumentat të tjera, situata para qitë tashmë e qetë. Medet vënda se raportojnë se rreth 20 punojnës të bashkësis Islame kaluan natë në ambjendit e brëndshme, dërsa policia Macedona ka qëndruar jash për të shmangun në një agdhune. Kreu i bashkësis Suleman Rejbi u ka dërguar një mesaj punojnësve, ku theksion se durimi dhe rezistenza pajësore konsiderohen fitore. Bashkësia fetare islame është përfshirë nga një luft e brëndshme, pasi mëftiju i shkarkuar i shkupit Ibrahim Shabani, nuk e pranon këtë vendim të kryetarit të bashkisë, pasi e cilëson antikushtetues.